Organizim shëndetësor dhe higjienë, higjiena e ajrit, strukturat, gazet, rezatimi, higjiena e ujit dhe përdorimi dhe burimet. Mirëqenia termike. Mirëqenia termike është një koncept që I referohet për mbushjes së kushteve fizike të mjedisit ajror që garantojnë optimizimin e funksionit biologjik dhe fiziologjik të organizmit të njeriut. Konkretisht, tre janë parametrat fizik të mjedisit ajror, përmbushja të cilave garanton mirëqenien termike të organizmit. Temperatura nga 18 deri 22 gradë Celsius, lagështira relative nga 30 deri në 70% dhe shpejtësia e lëvizjes së masave ajrore 0.03-0.05 metër për sekond. Për ruajtjen e mirëqenies termike, është e nevojshme që temperatura e organizmit të jetë 37 gradë Celsius. Variacionet nga kjo vlerë mundet të japin çrregullime që sipas gravitetit të tyre mundet të renditen në diskomfort termik, ulje rendimentit fizik e mendor dhe kompensime funksionale tranzitore, si dhe çrregullime termike të qëndrueshme me ndryshime të temperaturës së brendshme. Nxehtësia e brendshme vjen kryesisht nga proceset e oksidimit metabolik që zhvillohen në organizëm, dhe në kushtet e qetësisë së plotë. Sasia e nxehtësisë së prodhuar në kushtet e një ushqyerje normale tejkalon sasinë e energjisë së nevojshme për mbajtjen e temperaturës 37 gradë Celsius, prandaj sasitë e tepërta të energjisë së prodhuar organizmi I eliminon në mjedisin rrethuspra, me përjashtim kur organizimi ekspozohet në temperatura shumë të ulta. Shkëmbimet termike të organizmit me mjedisin rrethus realizohen me anë të lëkurës dhe mukozave të cilat marrin nxehtësinë nga gjaku. Në nivelin e lëkurës ose mukozave, shkëmbimet e energjisë së organizmit të njeriut janë tre llojsh. Rezatimi do të thonë shkëmbimi i energjisë elektromagnetike I valve me infratkuqe, e cila varet nga diferencat temperaturore mes organizmit të njeriut dhe ambienteve rrethus. Rezatimi konsiderohet negativ kur organizmi humbet nxehtësi në mjedis dhe objekte rrethuese dhe pozitiv kur organizmi merr nxehtësi nga mjedisi apo objekte rrethuese. Humbja nxehtësisë me anë të rezatimit nuk varet nga temperatura e ajrit, por nga lëvizja e masave ajrore. Rezatimi varet dhe nga lloji veshjes dhe mënyra e ekspozimit të organizmit ndaj objekteve rrethuese. Konduksioni rregullohet nga diferenca temperaturore të organizmit dhe masave ajrore. Meqense ajri ka koeficient të përcjellshmërisë termike shumë të vogël, atëherë humbja nxehtësisë me anë të konduksionit është shumë modeste dhe ngadalt në kushtet e masave ajrore të palëvizshme. Nga ana tjetër, humbja nxehtësisë nëpërmjet konduksionit mundsohet nga lëvizjet konektive të ajrit. Prandaj kjo rrugë termoeliminimi do të ishte më e lehtë që të quaj eliminim nëpërmjet mekanizmeve të konduksion-konveksionit. Afullimi me anë të djersës paraqet mekanizmin me efikas të humbjes së energjisë, por që të realizohet eliminimi I nxehtësisë së organizmit duhet që ajri mos të jetë I ngopur me avull uji. Pra sasia e ujit që organizmi njeriu mund të humbasë përmes proceseve të avullimit është e lidhur ngushtë me deficitin e saturimit të ajrit. Efektet e drejtpërdrejta termike në organizëm. Efektet e mbingrojes së organizmit. Nëse kemi pengim të eliminimit të nxehtësisë në kushtet e lagështisë relative të lartë dhe temperaturave të larta, mundet të shfaqet goditja nga të nxehtit. Kjo gjendje fillimisht manifestohet me rritje graduale të temperaturës së trupit, takikardi, takipne, cefale e të tjera. Më pas shfaqen alteracione sensoriale, konvulsione dhe delire. Nëse shkaku I kësaj gjendje persiston, organizmi arrin në gjendje terminale pra me zhdukje të reflekseve, koma e më pas vdekje. Efektet e temperaturave të ulta në organizëm. I ftohti mundet të jap veprim lokal ose të përgjithshëm në organizëm. Në rastet e ftojës së përgjithshme manifestohet një përgjumje, por që mund pasohet nga anestezi kutane, paraliza të qendrave termorregulluese dhe ulje graduale të temperaturave të trupit. Kur I ftohti vepron lokalisht, paraqiten dy situata. Në situatën e parë vren spazma vazale më pas ishemi, që mund të shfaqen edhe në temperatura shumë të ulta. Natyrisht që efektet negative do të jenë më të rënda sa më gjatë jetë ekspozimi ndaj temperaturave të ulta. Nëse ishemia zgjatet për një kohë të shkurtër, shfaqet hiperemia aktive nga vazodilatacioni. Nëse ishemia zgjatet akoma më shumë, manifestohen alteracione të indeve që mund të çojnë deri në nekroz e gangrena. Në situatën e dytë, shfaqen ngrirje të zonat e prekura nga temperaturat e ulta. Kjo situatë ndodh kur zona pak a shumë të gjëra si unda, gishtat apo llapa e veshëve ekspozohen ndaj temperaturave shumë të ulta në 20 gradë Celsius dhe bëhen të brishta. Në këto raste lezionet provokohen jo nga ishemia, por nga veprimi direkt I të ftohtit mbi protoplazmën qendrore duke çuar ndryshime të parikthyeshme.
Efektet e rrezatimit ultraviolet. Rrezatimi ultraviolet përfaqëson komponentin biologjik më aktiv të rrezatimit diellor. Veprimet më të rëndësishme biologjike të rrezeve ultraviolet konsistojnë në efektet e tyre direkt në lëkurë, muskuj dhe në zhvillimin e skeletit. Rrezet ultraviolet shkaktojnë vazodilatacion të arterieve dhe kapilarëve të dermës dhe përjetojnë një dekongestion e funksionim të mirë të organeve të toraksit dhe të abdomenit. Gjithashtu, rrezet ultraviolet rrisin shtresën korneale dhe mundësojnë shfaqjen e melaninës, prandaj lëkura bëhet më rezistente ndaj efekteve dëmtuese të shkaktuara nga pjesa tjetër e rrezatimit diellor. Por, krahas efekteve pozitive, rrezatimi ultraviolet kanë dhe efekte negative që janë në funksion të kozgjatjes së ekspozimit të organizmave ndaj tyre. Pasojat negative më të zakonshme janë lezione të tilla si eritema solare, goditja nga dielli deri në shfaqjen e tumoreve kutane të emëruara melanoma. Efekti kancerogjeni dedikohet rrezeve ultraviolet me gjatësi të shkurtër vale, të cilat pjesërisht thithen nga ozoni stratosferik. Me ullimin e shtresës së ozonit në stratosferë po manifestohen për herë më shumë efekte kancerogjene të rrezeve ultraviolet. Prandaj rekomandohet që në stinën e verës mos qëndrohet në diell për një kohë të gjatë në mënyrë që të shmangen efektet negative të rrezatimit ultraviolet në organizëm. Eritema solare përfaqëson një rrjedhoi direkte të ekspozimit të zgjatur ndaj rrezeve ultraviolet. Në këto raste, lëkura bëhet më rezistente prandaj veprimit të rrezatimit të mëtejshëm, sepse pigmenti ndërpret depërtimin diellor. Goditja nga dielli manifestohet me cefale, nauze të vjella, marrje mençë. Në rastet saktuara goditja nga dielli mund të jetë edhe vdekje prurëse.